Ne mendojmë që mënyra më e mirë për të filluar për të cënuar atë që është monopoli mbi zgjedhjet është ndryshojmë sistemin, ndryshojmë mënyrën se si zgjidhen deputetët, mënyrën se si populli përfaqësohet në parlament, duke dhënë njeriu dhe deputetin në të njëjtin nivel. Ky deputet do kërkojë votën individuale, do të marrë votën individuale, do të përfaqësojë individualisht votuesit e tij në parlament. Kjo është gjë e rëndësishme. Nëse duam të zhbëjmë këtë sistem që është ngritur, nëse duam që ky sistem të fillojë të çdojë dhe të heqim këtë monopolin e kryetarëve mbi listat e deputetëve, që na prodhojnë këto deputetët që kemi sot, duhet që deputeti të jetë lidhur drejt për drejt me popullin. Dhe kjo bëhet vetëm me listat hapur. Shiko, nuk e kam këtu fokusin në këtë moment. Natyrisht që ne do kemi kohë dhe do diskutojmë edhe se çfarë dhe se si duhet jetë sistemi zgjedhor në mënyrë që të ketë përfaqësim sa më të mirë në parlament dhe të zhduket ajo që tashmë të gjithë bijem dakord partitokracia ose më sakt kryetarokracia, domethënë si thosh pushteti i absolut i kryetarëve mbi partitë e tyre për shkak se kjo buron edhe nga sistemi që është tani. Po kjo është tjetër çështje diskutimi. Ajo çfarë jam duke pyetur në këtë moment sepse është shumë interesante dhe dje besoj që ka qenë një nga momentet më interesante të kryeministrit në komunikimin me gazetarët i cili ka thënë nuk e kemi në kushtetut që duhet të bëjmë një komision bipartizan. Në qoftë se nuk gjejmë partizan të tjerë, ne do vazhdojmë me reformën. Dhe do mundohemi të gjejmë votat. Në qoftë se nuk gjejmë vota, atëherë do vazhdojmë kështu siç jemi. Ky është paralajmërimi që ka bërë ai. Domethënë që do ketë një komision i cili do bëjë një produkt dhe pastaj do kërkohen votat në parlament, ose në qoftë se arrini juve të prodhoni një përfaqësues që ta çoni në komision, le të jetë komision bipartizan. Okej, okay, atëherë ta sarrim gjën. E para punës ne kemi përfaqësuesin në komision. Zoti Ali Beja është bashkëkryetari i komisionit. Kështu që Partia Demokratike e ka përfaqësuesin e saj në komision. Në funksion të këtij përfaqësimi në komision kemi çuar dhe draft propozimin për ndryshimin e kodit zgjedhor. Komisioni i reformës zgjedhore ka dhe 3 muaj afat për të funksionuar, ka gjithë mundësitë që të hyjë dhe të diskutojë mbi draftet që kemi çuar, mbi propozime të tjera. Ne nuk kemi ekskluzivitetin e propozimeve në komision. Kushdo që është pjesë e komisionit ka drejtën të çojë propozimet e veta. Këto propozime ti nënshtrohen diskutimeve në komision dhe në bazë të atij që është produkti, të shkohet në parlament dhe të votohet. Ne kemi një propozim që pra, në këtë lloj kuptimi ju jeni të gatshëm të punoni së bashku me socialistët për ta ndryshuar sistemin. Alban, ka një vendim. Nuk bëhet pa socialistët ajo, nuk. Jo, patjetër që nuk bëhet pa socialistët. Po se janë numër vështirë. Nga ana tjetër kemi një rezistencë të pjesës tjetër të opozitës e cila thotë jo, na takon neve përfaqësimi në komisionin bipartizan etj. Ky është debat shtert. Për çfarë do përfaqësimi aty? Ata janë komision. Jo, e zëm, që të bëjnë 2-3 ndryshime në sistem, po le dalim të thonë që ne po të ishim aty do bënim 1-2-3 dhe ti bëjnë presion gjithë atyre që janë aty brenda që bëjnë ato. Pa këto 2-3 juz. Janë më profet. Apo e kanë fiksimin që tin aty të bëjnë ata pazar. E ma me historinë. Historinë presidentit. Dudush, e ma me historinë e presidentit. Të këtë sherr i vazh presidentit Republikës. Të këtij tanishmit apo këtij tanishmit fundit. Po. Sherr i i vazhdushëm deri në momentin final, tha Edi Rama, ju spatet kandidatur, po e zgjedh vetë. Mën këto, në këto lloj shernaje, pa kuptim, për regula, do t'jenë gjithë bashkë, gjithë më gjithë bashkë. Opozita për regula, sepse po flasim për regula, pastaj kemi ndasit tona. Regull ish regull, dhe sistemi listave të hapurave është domosdoshmëri. Kjo proporcionalia, se edhe kjo, ka defektet e veta, sepse e shkput nga një grup i caktuar votuesish, sepse je apo nuk je. Po gjithsesi është shumë më e mirë dhe krijon hapësira, dhe po nuk ndodhi kjo, nuk krijon hapësira. Do të thonë kjo është jetike. Pra është aq thelpsore sa duhet pushojnë gjitha fjalët, hajde ta fusim tavolinën dhe ta miratojmë. Vërteta është se krijon hapësira për të vështirë, domethënë të vështirë do kanë të nevojshme për të qenë për të qenë partitë të mëdha, edhe për partitë të mëdha. Më shumë se sa aq. Edhe për partitë të mëdha, jo për të vështirë, jo për partitë të mëdha. Më lejon edhe një sekond, do të keni parasysh një praktikë, keni parasysh një gjë. Sistemi i listave të hapura bën e para punës bën një demokratizim të parlamentit, sepse ai që do të zgjidhet sepse është figurë e pëlqyer nga votuesi, një pra, ka një sens majoritari në këtë kuptim, sepse lidhet drejt për drejt me votën popullore. Dhe e dyta që është më e rëndësishmja, do të demokratizoj brenda partitë politike. Sistem vlerash, ndërton një sistem vlerash, një sistem. Sepse një deputet i cili zgjidhet me 5000 vota nuk mund të jetë kryetar partie. Kryetari partisë në logjikën politike do të jetë deputeti më i votuar. Dhe prandaj në listat e hapura do të ristrukturohet dhe pjesa brenda partive politike.
Që listat e hapura bëjnë problemin e kryetarokracisë zgjidh plotësisht. Zgjidh shumë gjëra, nuk zgjidhën kryetarokracinë. Unë vazhdoj të dyshoj që ndryshimi i sistemit duke. Ky nuk është ndryshim sistemi. Listat e hapura nuk janë ndryshim sistemi. Ndryshim sistemi do të ishte nëse se kalon nga proporcional rajonal në proporcional kombëtar. Listat e hapura mund bëhen me proporcional rajonal, me si në formën që është aktualisht, mund bëhen me proporcional rajonal, të ndryshon nga gjë shtatë. Po kështu vazhdon ti penalizoj partitë vogla pastaj. Absolutisht jo. Proporcionali rajonal, partitë vogla i lënë sërish në atë pozicione që ka sot. Prapë krijon më frymarrje. Shumë vështirë për të tejkaluar praqjet ta zënë në Kukës ose Gjirokastër në qytet të vogël. Nëse ne flasim për ndryshim vetëm për kryetarokracinë, për ta zgjidhur kryetarokracinë mund të zgjidhet me listat e hapura brenda proporcionalit rajonal. Ama problemi ashtu siç e koncepton demokracinë në zgjedhje nisma thurje nuk ja realizon. Jam shumë dakord. Synimin as perceptimin as. Jam shumë dakord. Atëherë caktojmë disa gjëra. Objektivin që ka disa nivele prioritetesh. Niveli i parë i prioritetit është listat e hapura. Pavarësisht nëse ndryshon apo jo sistemi. Niveli i dytë i prioritetit është ndryshimi i sistemit. Ndryshimi i sistemit nuk lidhet vetëm me listat e hapura. Kur kemi çuar propozimin në parlament, kemi thënë listat e hapura dhe ndryshimi i sistemit proporcional kombëtar për dy arsye. Sistemi proporcional kombëtar na zgjidh çështën e votës diasporës, sepse me sistemin proporcional rajonal që kemi sot, vota diasporës bëhet një maks i vërtetë.